Selam atë ndëruar shikues. Kryetari I Lëvizjes Vetëvendosje, Zoti Visar Ymeri, qëndroi për disa ditë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku mori pjesë në Kongresin e Internacionales Socialiste që u mbajt në selinë qendrore të Kombeve të Bashkuara në New York, sikundër që ndërkohë gjatë kohës që po qëndronte atje takoi edhe kongresist të njohur amerikan të angazhuar në çështjen e Ballkanit dhe veçmas atë shqiptare me të cilët diskutoi për aktualitetin politik kosovar, për temat më të mëdha politike të cilat po e shoqërojnë vendin dhe për çështje të tjera me rëndësi. Besoj se në këtë intervistë me zotin Ymeri do t'i zbërthejmë detajet për herë të parë të këtyre takimeve, sepse vetëvendosje në opinionin publik kosovar nuk shuhet për raport, si me thonë, miqësor me Amerikanët, ose pak lajmet e mira kanë ardhur nga Amerikanët për subjektin politik vetëvendosje. Zoti Visar Ymeri, faleminderit për ardhjen tuaj në këtë intervistë. Faleminderit për ftesën. Ju morët pjesë në takimin e Internacionale Socialiste në Selin e Kombeve të Bashkuara, atje. Çfarë nësi e pati këtë takim për pjesëmarrjen tuaj, për lëvizjen vetëvendosje, edhe në përgjithësi për trendet botërore që sot e përcjellin botën? Unë kam shkuar në New York me ftesë të Internacionale Socialiste, të cilët e kanë pasë takimin të rëtradhës, për kongresin të rëtradhës, të mbajtë, si që përmendit ju në Selin, organizatës e Kombeve të Bashkuara, dhe aty kemi qenë për herë të parë si vetëvendosje në cilësinë e mysafirit. Organizata e Internacionale Socialiste është një mbrellë që mbledh rreth vetes subjekte politike të qendrës së majtë, kryesisht orientimit social-demokrat. Po, nga regjia besoj që do të na shoqërojë edhe me disa pamje nga prania juaj atje, nga Selia Kombeve të Bashkuara, ju lutem. Po. Nga mbarë bota, dhe aty këtë rallë kanë qenë tri tema kryesore që janë diskutuar, ka qenë përgjithsisht zhvillimet globale përsa I përket ekonomisë dhe domosdoja e fokusimit në rritjen e qëndrueshme ekonomike dhe në krijimin e vendeve të punës. Tema e dytë ka qenë ndikimet klimatike, apo ndryshimet klimatike që po ndodhin kohëve të fundit, si një shqetësim global. Dhe e treta ka qenë edhe çështjet e sigurisë, duke u përqendruar edhe në luftrat që po ndodhin në lindjen e mesme kryesisht, po edhe nëpër vende të tjera të botës në këto vatra kriza që janë nëpër botë. Mendoj që pjesëmarrja e vendosjes në këtë organizatë ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme. Kemi qenë I vetmi subjekt politik nga Kosova, ndërkohë që nga rajoni, pra nga Ballkani, përveç që nesh kanë qenë të pranishëm edhe një parti politike nga Mali I Zi. Partia Socialiste Shqipërisë ishte e pranishme? Partia Socialiste Shqipërisë nuk ishte ardhur, ata janë në cilësinë e veshkues aty, po nuk ishin dërguar asnjë përfaqësues aty. Në këtë kongres kam pasur rastin që t'i takoj disa delegacione, diku 25 sosh I kam takuar, shkurtimisht, dhe në cilët kam folur edhe për zhvillimet në Kosovë, edhe për lëvizjen vetëvendosje, dhe mendoj që kjo është një platformë jashtëzakonisht e rëndësishme dhe e mirë ku do të duhet të dëgjohej zëri I Kosovës, sepse në këto forume politike... Ku fokusua, zotë Ymeri, fjalimet, adresimet në këtë... Së këm pasë fjalimet në këtë rallë, këm qenë vetëm në cilësitë e mësafirit, mirë po këm pasë rrasët që si thashtë të takoj njerës të ndryshme përfaqësues të partive të ndryshme politike që vinë nga vend ndryshme të botës, të cilat edhe e ka njohur edhe nuk e ka njohur Republikën e Kosovës, dhe si që isha duke... Si që ishte Spania. Si që ishte Spania, si që ishte delegacioni Slovakis, ka pasë delegacioni Brazilit e kështë në rallë, pra disa për e tyre që I kam takuarun, dhe mendoj që pjesëmarja e lëvizjes vetëvendosje në këto forume është jashtëzakonisht e rëndësishme, pa shkak se zëri Kosovës aty nuk është dëgjuar gati sa asnjëherë, dhe është jashtëzakonisht e rëndësishme që e vërteta për Kosovën të tërgohet nga ne në për këto forume, në vend se t'ja lëmë këto forume. Se nuk është tërguar më herët, nuk keshë një uri për kontekstin shoqënor tonë? Po nuk ka pasur prani të subjekteve politike, në mos gabofsha përveç një kongresin cilin ka marrë pjesë Partia Demokratike e Kosovës më moti, kur e kishin orientimin të majtë atëherë. Pas luftës. Që për atëherë partit politike nga Kosova nuk kanë pasur qasje në këto organizma dhe mendoj që kjo nuk I ka sjellë ndonjë dobi Kosovës, për kundrazi mendoj që e ka dëmtuar qeshtë në Kosovës, sepse I është lënë një forum I rëndësishëm politik tërsisht në dorë Serbisë që ajo të prezentoj të vërtet në vend mbi Kosovën, të cilën ne e dim që është të vërtet e falsifikuar për atër se qëfar ka ndodhë dhe qëfar përndodhë në Kosovës. Ku është në rezultatin e pjesëmarrjes tuaj edhe njerë në mënyrë të përmbledhur në këtë forum? Por rezultati mendoj që është I dy lloj. Në njërin anë është që përmes pranisë tonë aty, Kosova bëhet e dukshme.
Pra në këtë forum, Kosova është bërë dukshme si Republike Pavarur përmes një subjekti politik që përfaqësonte në këtë rast një spektrin e socialdemokratisë, civilsocialdemokracisë falin në Kosovë. Dhe në anën tjetër, ka qenë pashtu e rëndësishme në mënyrë që përmes takimeve që të tregohet se çfarë po ndodh në Kosovë dhe cilat janë çështjet e rëndësishme që kanë të bëjnë me Kosovën, por edhe me rajonin përgjithësi, në mënyrë që të paraqitet ajo domosdoja e ekzistencës së sovranizimit të Republikës së Kosovës, karshi këtyre subjekteve, veçanërisht karshi atyre vendeve të cilët ende kanë ngurim që ta njohin këtë realitet dhe këtë Republikë. Jeni balafaquar me çështje interesante, zotë Ymeri, me pyetje interesante nga ato takimet që keni zhvilluar në ndërkohë që është mbajtur ky forum? Mendoj që disa prej delegacioneve kanë qenë të befasuar kur më kanë parë, aty kur kanë parë në fakt lëvizjen e vendosjes dhe Republikën e Kosovës. Aty pikërisht për shkak të saj që nuk ishin mësuar që të shohin subjekte politike nga Kosova, po nuk është se ka pasur ndonjë diskutim pak më gjatë në mënyrë që të trajtohen më thellësisht këto çështje. Kjo është në nivel të kontakteve të para dhe lëvizja e vendosjes do të vazhdojë që të ketë kontakte me sidomos internacionalin socialiste në mënyrë që këto takime edhe bilaterale po edhe multilaterale edhe ti thellojmë edhe ti shpeshtojmë në mënyrë që lëvizja e vendosjes dhe Kosova të jetë pranëshme këto forume. Në këto forum, siç thatë, kanë qenë të pranëshëm edhe përfaqësues partisht të vendeve që nuk e kanë njohur Kosovën, siç ishte Spanja, zotë Ymeri, lëbuat apo jo në frymën që ky vend ta njohë Kosovën? Në takimet thashë që i kanë pasur, kanë qenë takimet të shkurta. Dhe në to kanë folur edhe për nevojën që Republika e Kosovës të njihet si realitet, por edhe për zhvillimet në Kosovë. Takimi që kam pasur me delegacionin e Spanjës, me njërin prej antarëve të delegacionit, rastisi që tjetë ishë ministri e mbrojtjes së Spanjës, e cila kishte qenë tashmë në Kosovë, kur i kishte vizituar trupat e Spanjës. Ajo e përfundoi këtë takim të shkurtër me fjalinë që ju dëshiroj shumë sukses edhe juve dhe Kosovës. Pra, nuk po them që natyrisht që këto kontakte nuk do të ndikojnë në njohjen e Republikës së Kosovës nga këto shtete, mirë po mendoj që është një forum jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe kanale të rëndësishme që duhen përdorur. Në këtë takim të shkurtër, çfarë kërkuat ju përfaqësuesit të Spanjës? Puni të regova që në pikat shkurta që Republika e Kosovës është realiteti pakthyshëm dhe që sa ma shumë që të njihet Republika e Kosovës, aq ma shumë do të ketë Kosova mundësi që të kryoj mirëqenje dhe barazi për qytetarët e vetë. Vazhdojmë me tutje, zotë Ymeri, ndërkohë që ishtë në shtetet bashkuara, këni zhvilluar edhe takime me kongresmen të njohur, Amerikanë të angazhuar aktivisht në qështin e Balkanit, e veç mas edhe në qështin e lobimit për kauzën tonë shqiptare në Balkan. Jeni takuar së bashku me antarin e këshillit përgjithshëm, zotin Florin Krasniqi, me kongresmenin Ribel dhe me kongresmenin tjetër Jim McCovern. Çfarë në fakt biseduat me dy kongresmen të njohur amerikan? Në fakt, gjatë qëndrimit tim në Washington, që ka qenë qëndrim traditor, i kam takuar gjithsej 4 kongresist, një përfaqësues të Departamentit të Shtetit. Po, mendoj që këtu duhet të ndalim pak vetëm të tregoj emër me kënd një taku, pastaj të mos kthehemi prapë te ana. I kam takuar përveç përfaqësuesit të Departamentit të Shtetit, siç e përmendët ju, kongresistin James McGovern, kongresistin Robert Aderholt, i cili është njëkohësisht edhe bashkëdrejtues i grupit të çështjeve shqiptare, bashkë me Elliot Engel e drejton këtë grup në Kongresin Amerikan, pastaj me kongresistin siç e përmendët ju, Reid Riebel, Paul Cook dhe po ashtu me zyrën e senatorit Gary Peters. Dhe po ashtu kam pasur një dark takime me ambasadorin William Walker, i cili pastaj të nesëmen mori pjesë në një takim me njërin prej kongresistëve aty, bashkë me mua dhe zotin Krasniqi. Në këto takime kemi diskutuar për zhvillimet e fundit politike në Kosovë. Këtyre kongresistëve u kam treguar qëndrimet e lëvizjes së vendosjes për sa i përket këtyre zhvillimeve. Ishin apo jo në ndjenjë për qëndrimin tuaj këta kongresistë? Ishin jo dhe aq në detaje. Natyrisht që këto takime kemi rast që të shpalosim më shumë detaje. Do doja në të intervjis detaje, zë ty mjeri, po për... Po, të kryesisht, natyrisht, biseda është përqendruar në tri çështje kryesore, në dialogun me Serbinë dhe rreziqet që këtë dialog i paraqet për Kosovën, veçanërisht të mundësia apo rreziku që e pret Kosovën me krimin e
asociacionit komuna me shumicë serbe apo zajednicën siç ka filluar të quhet tash, e cila me kompetencat e veta ekzekutive do ta shëndrojë Kosovën në një Bosnë të dytë, pastaj te vota e kuvendit kundër amandamenteve kushtetuese për themelimin e gjykatës speciale, si dhe domosdoshmë funksionalizimit të sistemit tonë gjyqësor për ta garantuar drejtsinë dhe barazinë para ligjit për të gjithë qytetarët e vendit dhe për zhvillimet ekonomike, veçanërisht për nevojën e domosdoshme të rritjes së prodhimit vendor si mundësi e vetme për zhvillim të qëndrueshëm dhe krijim të vendeve të punës për qytetarët e Republikës Kosovës. A shumë kanë qenë këto tri temat të cilat janë shtrëlluar në secilin takim, dhe natyrisht që interesimi i kongresistëve ka qenë i ndryshëm për temat e caktuara, dhe natyrisht dija e tyre për këto tema ka qenë e ndryshme varësisht prej fushës që ata mbulojnë dhe interesimit të tyre politike që i kanë në Kongresin Amerikan. Keni ndarë apo jo qëndrimet të njëjta përsa i takon dialogut Kosovë-Serbi, si që thatë dhe Rrezicev që po i kanë osën vendin nga asociacionin e pritje për të themeluar i komunave me shumicë serbe për gjykatën speciale dhe për zhvillimin e tjera të përgjithshme. Keni pasur apo qëndrimi me të njëjtë? Natyrisht se po, në këto takimin se cilin prej tyre ne kam përmendur domosdoshmërinë e sovranizimit të Republikës së Kosovës si një çështje etike për ekzistencën e vetë Republikës dhe si një çështje jetike për qytetarët e këtij vendi. Dhe në këtë frymë dhe në këtë drejtim ua kam shpjeguar edhe kongresistëve që themelimi i asociacionit me kompetenca ekzekutive e rënon drejt për së drejti dhe për së brendshmi këtë sovranizim të Republikës, njëkohësisht e fuqizon jashtëzakonisht shumë ndërhyrjen e politike dhe institucionale të Serbisë në Republikën e Kosovës, gjë që dëmton edhe të tashmen edhe të armën e Republikës. Dhe në këtë frymë ua kam përmendur edhe njëherë kongresistëve që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë një ndër vendet e para që e kanë njohur Kosovën si Republikë pavarur dhe sovrane. Dhe ky proces i shtendërtimit dhe sovranizimit të Republikës së Kosovës është në përputhje me këtë raport që e kemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe që çfarë do tjetër do ta rëndonte pikërisht këtë mundësi të ndërtimit të shtetit ose të Republikës së Kosovës. Po ashtu edhe për gjykatën speciale u kam thënë dy gjëra që janë tashmë. Do të dialogu Visar, më fal, zoti Ymeri, të referohem më mirë në pikpamjen. Për dialogun, çfarë qëndrimi mbajtën kongresmentët? E ndajtën qëndrimin së bashku me juve? Apo thanë se dialogu është një çështje që duhet vazhdojë edhe me koston e kompromisit politik? Si që kemi parë dhe rritash? Duhet të kemi një të ndarme ndojënë në sahet flasim dhe analizojmë këtë qështje, duhet të ndarme në dy shtylla kryesore me ndojënë. Përgjithsisht, për shtypja, për dialogun, si tilë, si mjetë, për zgjidhjen e mos marveshjeve, është pozitive nga se cilin. Dhe kjo natyrisht nuk është largmensh. Askush nuk thot që dialogu nuk është instrument i rëndësishëm dhe i mirë për të zgjidhur mos marveshjet. Mirë, për brenda këtij dialogu, këtë që e kemi tash duke u zhvilluar në Bruksel, ka shumë padrejtësi dhe shumë pabarazi që e bëjmë vetë dialogun si një problem jashtëzakonisht të madh për Republikën e Kosovës. Pra, këtë jam munduar të aspjegoj kongresistëve që dialogu si instrument nuk është domosdoshmërisht duke u përdorur në rastin e dialogut me Kosovën dhe Serbisë, po Kosova si shtet po detyrohet në fakt që të futet në funksion të dialogut e jo që tjetë një shtetë sovran që e përdor dialogun për interesat e veta ose interesat bilaterale, multilaterale të shteteve. Dhe në këtë drejtim mendoj që kjo ndarje është jashtëzakonisht e rëndësishme të bëhet. Pra që nuk ka asnjë subjekt politik në Republikën e Kosovës i cili mendon që Kosova nuk duhet që të ketë marrëdhënie të mira me fshin dhe nuk duhet që të ketë që ta përdor dialogun për të avancuar të marrëdhënie. Mirë, po lëvizja vendosja është kategorikisht kundër këtij dialogu në formën e vet dhe me agjendën të cilën e ka, sepse ky dialog kreç ka vënë është që po i prodhon dy gjëra të cilat asnjëra nuk janë në interes të drejtë për drejtë për Kosovën. Njërin anë po ja mundson Serbisë pa u reformuar dhe pa ndryshuar ajo në qasin që e ka karshif qimve, të avansoj drejt integrimit në bashkimin Europian, ndërkohë që në anën tjetër përmes të dialogu, Serbia po e krijon një situatë bosnjëzuese në Republikën e Kosovës, duke e cytur, nëzitur, kërkuar dhe insistuar në themelimin e një republike të kontroluar nga strukturat ilegale të saj brenda Republikës e Kosovës. Patën apo jo mendim të një cikur jo, për çështje që po i zbërthani? Kongresistët me cilët jam takuar nuk është se kanë shprehur ndonjë qëndrim të tyre personal ka shtikë këtyre çështjeve. Kanë dëgjuar vetë?
Kanë dëgjuar, kemi diskutuar, mirë po përshtypja ime është tash që njohuria e tyre e detajeve për sa I përket dialogut nuk është e bollshme dhe rrjedhimisht nuk kishin mundësi që të kishin qëndrim të qartë ka shi këtyre gjërave që ju thosha, mirë po natyrisht që secili prej tyre pajtohej në një pikë që Republika e Kosovës dhe Republika me suverenitet plot e Kosovës është një çështje e domosdoshme dhe jashtëzakonisht e rëndësishme. Zoti Ymeri, për sa I takon gjykatës speciale, është po ashtu një temë jashtëzakonisht tjetër e rëndësishme që në një mënyrë ose një tjetër po na rri si një saç ta them kështu me gjuhën popullore mbi kokat tona si temë e madhe politike. Çfarë kërkuan ata nga ju? Gjykata speciale është një çështje shumë e njohur për gjitha vendet thuajse një proces politik që ka nisur edhe me kërkesë të hapur nga shtetet bashkuara, sikurse edhe nga Rusia, Serbia, vende tjera evropiane. Është çuditshme mendojë ne, sepse përshtypja përgjithsisht në Republikën e Kosovës, te opinioni publik në Kosovë, dhe kjo kogja shumë e nxitur edhe për medjave, është se e tërë bota, veçanërisht bota perëndimore, pra shtetet që e kanë njohur Kosovën dhe kanë qasje mike në kafshë të Kosovës, nuk janë duke diskutuar asgjë tjetër përveç gjykatës speciale. Dhe besoni që nuk është fare ashtu. Nevoja për të trajtuar të gjitha aludimet për krime që kanë ndodhur në Kosovë dhe në anën tjetër mekanizmi që po propozohet nga qeveria e Republikës Kosovës, prapë mendoj që janë dy çështje të ndryshme. Edhe për sa kohë që të gjithë pajtohet dyshim dhe aludim për krim që kanë ndodhur në Kosovë duhet të trajtohet, nuk ka se ka ndonjë insistim kush e di sa të fortë ose ndonjë informat kush e di sa të detajuar për sa I përket gjykatës speciale. Po flas për takimet që I kanë pasur, nuk po flas në përgjithësi sepse këtë. Po lutem mundësi, Visar. Në këtë drejtim mendoj që jo mendoj, askush nga paktën nga kongresistët dhe senatorët që kanë takuar, nuk e kanë përmendur gjykatën speciale me këtë emër e as në këtë formë që e kanë qenë. Pra nuk ka pasur asnjë kërkesë nga askush që domat specializuara. Për mekanizmin që ne e kemi sot në tavolinë në kuvent, askush nuk ka folur. Për nevojën për të trajtuar dyshimin e kërkimit, po. Po kjo është një çështje tjetër. Dhe kjo është përmendur vetëm në njërin prej takimeve dhe ajo është përmendur në takimin që kanë pasur me përfaqësuesin e departamentit të shtetit. Kështu që në këtë drejtim mendoj që ne duhet domosdoshmërisht si qytetarë të Republikës, e veçanërisht ata që kanë hapësirë në sferën publike, ta trajtojnë këtë çështje me seriozitetin dhe kujdesin që ajo e kërkon. Pra, mos të bëjmë në deklarimet tona, në veprimet tona, ndonjë dëm të pariparueshëm për Republikën e Kosovës. Dhe mendoj që dëmi I pariparueshëm për Republikën e Kosovës do të jetë themelimi në gjykatë speciale, e cila e cënon drejt për së drejti suverenitetin e vendit dhe në anën tjetër zbaton drejtësi selektive kashi qytetarëve që nuk kupton automatikisht drejtësi të pabarabartë që nuk kupton automatikisht jo drejtësi ose pa drejtësi. Në këtë drejtim, domosdoshmërisht Republika e Kosovës duhet që këtë proces, tashmë të vdekur për shkak të votës në kuvent, ta kthej në një proces tjetër I cili do të kam dhënë zotime se do ta riprocedojnë. Nuk kemi ende lajm për. Nuk mendoj që Kosova duhet të jetë peng e zotimeve të liderëve ose të udhëhecësve institucional të korruptuar. Kosova është shumë më shumë edhe tepër më shumë se sa zotimet e Hashim Thaçit dhe Isa Mustafës. Dhe në këtë drejtim mendoj që është jetike që në këto momente në cilat po ndodhet Kosova, ne si populli I Kosovës, edhe institucionet e Kosovës, që t'i drejtojmë përpjekjet tona ka ndërtimi I Republikës së Pavarur dhe Sovranë të Kosovës, e jo ka shkatrimi I saj, ka po na dërgojnë Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa. I proces që po kërkon edhe me ngulm, edhe aktivisht edhe Washingtoni dhe Bashkimi Evropian. Pra po them, nuk është se kërkesa dhe insistimi është ashtu si për na paraqitur. Ju mendoni që më tepër është mediatizuar nga ambienti. Po për shembull, ta zëm, është realitet. Të kujtohemi vetëm në këto 3 ditët e fundit. Po. Në përmediat e Republikës së Kosovës, s'po them në të gjitha, po në shumicën prej tyre është proklamuar që vizita e përfaqësuesës së Departamentit të Shtetit në Kosovë dhe në rajon përgjithësi ka qenë vetëm e vetëm për gjykatën speciale. Pak a shumë kështu tipe I përshtypja, sepse flitet vetëm për ta. Flitet vetëm më shumë ti është folur për të. Në perspektivën tonë kjo ka qenë fokusi, po. Ndërkohë që në fjalimin që ka pasur në Dubrovnik, ku ka folur për zhvillimin në të rajonin, çështjen kryesore, edhe problemin kryesor që ja ka vendosur si problem rajonal, ka qenë korrupsioni dhe domosdoja e luftës kundër korrupsionit. Por pse asnjë prej mediave këtu nuk po flet për këtë domosdoshmëri?
që është paraqitur si një prej kërkesave, të them kështu, ose shqetësimeve kryesore që mbahet për sa i përket zhvillimeve në rajon, nuk po flasim vetëm për Kosovën, por në përgjithësi. Në anën tjetër, po ashtu vizita e saj ka pasur të bëjë edhe me përvjetorin e Srebrenicës, në të cilin përvjetor ne për çdo vit e kujtojmë atë krim monstruos që ka kryer Serbia përmes ushtarëve dhe forcave të armatosura që ka kontrolluar vetë në Republikën e Bosnjës, krim ky i cili asnjëherë nuk është ndëshkuar. Pra mendoj që këto dy çështje duhet të jenë jashtëzakonisht të rëndësishme kur i marrim parasysh zhvillimet që kanë ndodhur dhe që po ndodhin këtu dhe ka duhet Kosova ta drejtojë përpjekjen e vet në mënyrë që të rezultojë si Republikë e pavarur dhe sovrane në të mirë të qytetarëve vet, për barazinë e qytetarëve vet dhe si provim i drejtësie të barabart për ato krimet që janë krymë Kosovë. Në këtë drejtim, nëse këtë tash e reduktojmë në diskutimin për gjykatën speciale, atëherë domës dëshmërisht do të kemi parasysh një gjë. Duhet të trajtohen krimet e luftës që kanë ndodhur në Kosovë. Mirë po, krimet e luftës në Kosovë janë kryer në pjesën më të madhe, në pjesën dërmuese nga forcat policore dhe ushtarake të udhëhequra nga institucionet qendrore të Serbisë. Në rregull, dhe si krime, qendron ky argument. Këtu asnjëherë nuk janë ndëshkuar. Po. Nuk janë ndëshkuar. Para 4 javëve, Human Rights Watch ka dalë me një raport në të cilin thuhet që Serbia as për së afërmi nuk e ka përmbushur obligimin e vet për të ndëshkuar kriminalët e luftës. Dhe këtë Human Rights Watch e ka nxjerr si përfundim të mungesës së vullnetit politik në Serbi për ta bërë një gjë të tillë. Dhe kush është tash Serbia ta fitoj këtë kredibilitet moral dhe të na gjykoj neve për atë se si trajtojmë ne këtë çështje. Me këtë nuk po them që krimet e luftës nuk duhet trajtohen. Po them që ne duhet ta kemi një mekanizëm i cili nuk e shkel suverenitetin e vendit, i cili afirmon suverenitetin e vendit, i cili njëkohësisht e funksionalizon sistemin tonë të drejtësisë dhe i cili çka është shumë e rëndësishme i gjykon të gjitha krimet pavarësisht se kush i ka kryer ato, ndaj kujt dhe kur. Zoti Ymeri, prolongimi i votimit, ne ende nuk e dim datën ose ditën kur do të riprocedohen ndryshimet kushtetuese siç është zotuar kryeministri Isa Mustafa dhe partneret e tij të koalicionit, zoti Paçi dhe të tjerët. Ende nuk e dim datën. E dim një çështje të hapur. Zonja Nyland edhe miqtan të Bashkimit Evropian po kërkojnë bëni vetë gjykatën ose fjalia një orë ose atë e bën organizata e Kombeve të Bashkuara. A mendoni se liderët tanë, këta që në pushtet, kanë parë vrimat tolerante për ta prolonguar këtë proces? A ka tolerancë, a jo? Pa hyrë në këtë... A është kërkesë ultimative, apo nuk është? Unë e thashë që unë nuk e shohë si kërkesë ultimative. Ne asë nuk duhet që të vendosëm... Në kërkesë që dojnë të konsumojnë politikisht? Para kësaj pozite që të kemi kërkesë ultimative krashinesh. Kjo është një çështje me cilën Kosova duhet ballafaqohet, është shumë e qartë, dhe mekanizmin se si do të ballafaqohemi ne duhet ta nxjerrim vetë si shoqëri edhe si republikë në mënyrë që edhe ta ruajmë suverenitetin e shtetit, edhe ta ruajmë të vërtetën për luftën tonë shërimtare dhe njëkohësisht garantojmë drejtësi të barabartë për qytetarët tonë. Këto janë shumë të rëndësishme. Edhe këto duhet i bëjë Republika e Kosovës. Jo vetëm karshi krimeve të luftës, por karshi secilit krim që është kryer në Republikën e Kosovës, e tilla ka shumë, veçanërisht në periudhën e mas luftës, e veçanërisht në rastet e mëdha dhe thella të korrupsionit, krimit të organizuar, të plaçkitjes së pasurisë së këtij populli kështu me radhë. Dhe në këtë drejtim mendoj që po nuk e bëri Kosova, po nuk e provoi në drejtësi autentike, një sistem të gjyqësorit i cili funksionalizohet dhe funksionon në të mirë të qytetarëve, atëherë ne kur nuk mund të themi vetes tamam shteti pavarur. Shini apo jo ambient tolerant? Për ta shtyrë këtë çështje ose për ta akomoduar këtë kërkesë bashkisë ndërkombëtare në kuadrin e sistemit tonë mendoj që ndjekjes penale dhe të kuadrit tonë ligjor. Mendoj që kjo është një çështje që nuk duhet diskutohet në këtë mënyrë. Unë diskutimin do ta mbaj vetëm parimor, sepse mendoj që vetëm kështu i ndihmohet Republikës së Kosovës. Diskutimi parimor është kështu. Nuk janë dy alternativa, ka edhe mundësi tjera. Edhe alternativa më e mirë është ajo që e prodhojmë ne vetë si institucione dhe si shoqëri. Dhe kjo alternativë është, si që thash, një mekanizëm i specializuar që oftaj, i cili i përmbush të tij kriterë jashtëzakonisht të rëndësishme, në kuadër të drejtës sovrane të Republikës Kosovës për sistem të vetin autonom gjyqësor, në kuadër të parimit universal të drejtësisë dhe
në dobi të ruajtjes së të vërtetës për luftën që është zhvilluar në Kosovë, luftën tonë shtirimtare kundër forcave okupuese të Serbisë. Pra këto janë tri kriteret udhëzuese të cilat do ta prodhonin në fund një mekanizëm që do të trajtojnë të gjitha krimet e luftës. Kjo është alternativa e vetme që duhet ta diskutojmë. Zoti Ymeri, po e bëj se në opinionin publik kosovar, pa kush beson se liderët e këtij vendi ose klasa politike e këtij vendi mund ta refuzojnë një kërkesë në sy ton kaq ultimative të Shteteve të Bashkuara dhe të Vendeve të Bashkimit Evropian. Pa kush beson se mund të refuzohet për shkak realitetit visar që ndërtuar në Vendi Republikës së Kosovës, jo liderët, liderët ishin bërë. Po, liderët ishin bërë, por tash ka pasur zëra se edhe liderët kanë mund ta inkurajojnë votën ku Vendi Republikës votën kundër zotë Ymeri. Për mua është e rëndësishme që Vendi Republikës ka votuar në mënyrë të pavarur, mbase hera po, në mënyrë sovrane ka votuar kundër një amandamenti i cili e suspendonte tërë kushtetutën e Republikës së Kosovës për sa i përket çështjeve. Edhe si fillon, e ke lexuar tekstin e amandamentit. Po. Ai fillon kështu. Fjalia e parë në atë tekst amandamenti është pavarësisht dispozitave tjera të kësaj kushtetute. Dhe çka është kjo? Kjo është suspendimi i kushtetutës. E kur të suspendosh kushtetutën, ai vjen me suspendu shtetin. Pra po kërkohet që ne ta suspendojmë shtetin Republikën e Kosovës, nuk po them ta anulojmë, po ta suspendojmë për ta akomoduar këtë gjykatë speciale. E cila pastaj do të merret me kryesisht me aludimet për krimet që bazohen në shpifje të prokurorisë së Serbisë të trupzuar ato në raportin e senatorit Dikmarti. Prit një apo jo që të ndodhë këtë proces? Ky proces nuk duhet të sillet më në kuvend. I tillë çfarë është, kuvendi ka thënë jo. Edhe çfarë do riprocedimi i tij në formën në cilën është, edhe çfarë do insistimi i qeverisë Republikës Kosovës, që kuvendi të votojë prapë ka shikti amandamenti, është shkelje flagrante edhe demokracisë, po edhe çka është më rëndësi e autonomisë edhe punës së kuvendit Republikës Kosovës si organi më i lartë, edhe përfaqësues edhe legjislativ në vend. Pra qeveria obligohet të nënshtrohet vullnetit të kuvendit e jo ta bëj kuvendin si në mekanizëm i cili nështrohet vullnetit të qeverisë, në këtë rast të dy personave brenda kësa qeverie. Ka alternativa apo jo kjo qeveri? Kjo qeveri, në atërishë, ka alternativ. Si perspektives opozitare, po? Se cila qeveri tjetër është më mirë se kjo. Kjo qeveri, për aqë kohë sa ka qenë në pushtet, vetëm sa e ka vazhduar me një shpejtësi të papar edhe degradimin politik, edhe ekonomik, edhe social të vendit. Pra kjo qeveri është drejt për së drejti dëshmitare e njerës anë humbje së plot besimin të qytetarëve të Republikës, të cilët kanë marrë vendimin e tyre radikal që të akshojnë këtë vend për të mos u kthyer më kur, dhe në anën tjetër është po ashtu dëshmitare e një degradimi kogja të përshpejtuar të Republikës e veçanërisht të sistemit të gjyqësorit me këtë rritentim ose këtë tentim kokfort për të themeluar gjykatën speciale dhe në anën tjetër me marrëveshjen për gjyqësi me Serbinë, cila praktikisht e ndau sistemin tonë gjyqësor në dysh, në vijë etnike. Pra mendoj që një qeveri e tillë, e cila e degradon ekonominë, shkatron ekonominë, ua humb shpresën e vetme qytetarëve dhe mundësinë e vetme të tyre për mbijetesë dhe mirëqenje në Republikën e vetë, në anën tjetër i merr të gjitha masat e mundshme në mënyrë që këtyre qytetarëve të akrijojnë një sistem gjyqësorit të pabarabartë dhe të padrejtë. Mendoj që ajo nuk mund në asnjë mënyrë të vlerësohet si qeveri e Republikës Kosovës. Çka do ndodhë me situatën nëse këta nuk i përmban zotime publike, siç i kanë shprehur në takime të rëndësishme me zyrtarë të rëndësishëm të Washingtonit, të Bashkimit Evropian? Sa zotime publike këtij populli këta kanë shkelur? Çdo ditë këta zotohen para këtij populli dhe i premtojnë këtij populli dhe vazhdimisht ja shkelin. I kanë premtuar çdo gjë, i kanë premtuar vende pune, i kanë premtuar rritje të mirëqenjes, i kanë premtuar forcim të institucioneve shtetërore, i kanë premtuar barazi. Asnjë nga prej tyre nuk e kanë. Ka shtje politikisht situata tjetër. Njëherë let i shkelin ato zotime që japin tjerë. E let i përmbajnë disa zotime që ja kanë dhënë popullit. Se mendoj që kjo është problemi kryesor. Problemi kryesor është që situata ekonomike, sociale dhe përgjithsisht politike në Kosovë po degradon me një shpejtësi të papar. Dhe popullit të Kosovës po i bëhet për çdo ditë më e pamundshme që të jetojë me dinitet në Republikën e vet. Dhe në këtë mënyrë mendoj që përgjithësi kryesore kanë këto dy subjekte politike të koalicionit e veçanërisht krerët e tyre. Dhe në këtë drejtim çfarë do insistimi i tyre që ta vazhdojnë këtë lloj qeverisje me këtë plan degradimi për vendin, do të jetë jashtëzakonisht i rrezikshëm dhe fatal për vendin. Zoti Ymeri, ka shpije vendin politikisht situata nëse nuk
I përmban, po them zotime, për të arritur procedurën në kuvend procesin e ndryshimeve kushtetuese. Do të po folet shumë për zgjedhje dhe skenarin e zgjedhje. Nuk e di nëse do të ketë zgjedhje. Mendoj që zgjedhje mund të ketë, nuk jam bashkë sigur se do ndodhin shpejt. Po natyrisht ne nga pozicioni I subjektit opozitar, subjektit më të madh opozitar, edhe më duhet të them subjekti I vetëm I cili kohëve të fundit ka një rritje të papartë të simpatisë dhe përkrahjes, mendoj që vazhdimisht ne jemi të interesuar që të ketë zgjedhje. Dhe mendoj që është mirë për Kosovën që kjo qeveri të ndrohet sa më shpejt, sepse me një qeveri se tillë Kosova po shihet që do të ketë vetëm degradim të më të tjeshëm. Me zgjedhje apo me qeveri kalimtare? Natyrisht që me zgjedhje duhet ta kemi një kërkesë të re për qytetarët e Kosovës në mënyrë që ata të deklarohen për atë se kush do ta qeverisë vendin në vitin e ardhshëm, duke pas parasysh që të gjitha këto zotime që këta I kanë dhënë gjatë fushatës për edhe para saj, të cilave në basë edhe një numër njëzve ju kanë besuar, për shije që asë për sërafërmi nuk e kanë ndërmend të I respektojnë. Madje, me një herë me të ardhën për shtetë, kanë dalë publikisht dhe kanë thënë që ato jenë të pamunshme, rjedhimisht e kanë pranuar paka shumë që gjatë fushatës kanë gënyrë. Sikur për vendet punës, sikur për aspektet tjera, po për vendet punës... Këtë studima kanë thënë, gjatë ka qënë qështje fushatë, Realiteti është çështje tjetër. Kjo është shumë problematike për mua se si është normalizuar gënjeshtra publike. Se këtu po tentohet të relativizohet me këtë. Pra po thuhet në një farë mënyrë që çka flasin fushat. Sa kem thonë, në të metet. Kjo nuk në asnjë mënyrë nuk duhet lejohet që të ndodhë. Koha e vallës së zgjedhjeve. Në asnjë mënyrë nuk bën të lejohen që të ndodhë kështu. Fjala publike e një personi I cili kërkon votën e qytetarit në mënyrë që tamam një post publik është e shenjtë. Pra ajo që thuhet duhet të zbatohet. Dhe këtu, që kemi në këto procese zgjedhore në Kosovë, vazhdimisht të kemi parë, dhe kjo vetëm përshkon duke u rritur, që niveli I shpërputhjes në mes të fjalëve që I thonë dhe veprimeve që I bëjnë, është jashtëzakonisht I madh. Dhe kjo gënjeshtër publike, e cila është në interes të këtyre politikanëve që të relativizohet dhe normalizohet, mendoj që është një prej dëmeve më të mëdha që I bëhet demokracisë. Divorci I tillë nuk mund të lejohet ndonjë. Divorci I bllokut vlen në rrethonat e kohës, ndërkohë që Kosova pati ngërç politik. Nga zgjedhjet duke mos arritur të formojë institucionet e veta, divorci dhe bashkimi I LDK-s me PDK-n, si mas shumë analizave të kohës edhe të tashme, thuhet se është bërë mbi argumentin e madh politik të stabilitetit të numrave që I referohet gjykatës speciale, domosdoshmërisë për ta përcjellur këtë proces. Nëse nuk shkon ky proces para pushimeve ose brenda aktivitetit, pritni që vendi të përfshihet nga një val serioze frymës së re politike për zgjedhjet të reja, Visar? Mendoj që përsa e përket zgjedhjeve, kjo është një temë e cila natyrisht është e rëndësishme për të diskutuar, po mendoj që në kohën aktual jemi në nivel jashtëzakonisht më spekulativ për atë se çfarë do ndodhë. Po referohen as zërave që po çarkullojnë natyrisht. Ka pasur zëra të tillë dhe mendoj që edhe një herë po e them, unë qendrimi politik I lëvizjes në ndosje ka shiksoj është që është shumë më mirë që të kemi zgjedhje në Republikën e Kosovës, jo vetëm tash, por në vazhdimsi, se sa ti kemi këto projekte kaq të dëmshme për Kosovën, ti shohim këto të zbatuara. Pra më mirë që të kemi zgjedhje, se sa të kemi gjykatë speciale. Më mirë të kemi zgjedhje, sa të kemi asociacion të komunave me shumicë serbe. Dhe në këtë... Ende së është bërë asociacioni, zotë I mire. Po, ajo është duke diskutuar. Dhe duke diskutuar në mënyrë më të keshë. Nuk do të jojnë ka thënë asociacion me kompetenca ekzekutive, mandat ekzekutive. Kush ka thënë? Zotë Mustafa. Këta që nuk I mbajnë asë një zotë. Sa herë kemi dëgjuar ta thonë të tjerë të rresorit? Sa herë kemi dëgjuar ta thonë fjalën e pastaj të shkelin të nesër? Do të përmend edhe më herët. A nuk ishte hashin thoshë në pozitën e tij si kryeministës që thoshte për fusnotën 2 javë para se të miratohet ajo? Në fakt 1 javë para se të miratohet ajo, që edhe nëse të gjithë të tjerë në Kosovë kërkojnë që të heqin dorë nga emërtimi republik, unë nuk do të heq dorë. Pas 1 javë I njëjtë e bëri marrëveshjen dhe hoqi dorë. Këta njerëz nuk janë për të besuar, se nuk janë serioz fare. Këta njerëz kanë gënjur aq shumë saqë tash kanë ngarruar për çka kanë gënjur. Do të tashë kanë vështirë ta dinë se për çka kanë mënyrë në mënyrë që të dinë dalin nga gënjeshtra të tyre. Prandaj edhe po tentojnë me çdo kusht që ta normalizojnë këtë, që të bëhet të duket sikur angazhimi në politikë është I bazuar në gënjeshtër. Në farë mënyrë. Kjo është e vërteta ose tregimi I tyre për sa I përket angazhimit politik, me cilin pastaj mendohen që të njëllosin gjithë. Dhe natyrisht që nuk jemi të gjithë të njëjtë, dhe natyrisht që ne jemi shumë të ndryshëm nga ata për sa I përket këtyre çështjeve, e veçanërisht në deklarimet tona publike, në seriozitetin e tyre dhe pastaj në ndërmarrjen e veprimeve që shkojnë në përputhje me këto deklarime tona.
76 mujori qeverisjes së Zotit Mustafa. Ndërkohë për sa I përket gjykatës speciale në japje përsërisë, duhet domosdoshmërisht, një herë për gjithmonë, këtë proces të filluar që nga letërkëmbimi, ta shpallim si të vdekur, në mënyrë që të nisim diskutimin dhe të menduarit për një proces tjetër në dobi të Republikës së Kosovës. Sikur që është Gjermania, zotë Ymeri. Jo, kuvendi e tha fjalën e vet, ky proces ka vdekur, kuvendi nuk e pranoi. Më thonë, në këtë drejtim, ne jemi si institucione, po flasë, në atë aspektin formal, jemi në regull. Kuvendi ka thënë jo, rrjedhimisht, do të anisim një proces tjetër. Do të anisim një proces tjetër I cilin base do të abindë kuvendin që të bëtoj po. Për ndryshe, ky proces tashmë nuk arritur të abindë kuvendin dhe rrjedhimisht është proces I vdekur. Përveç nëse duan të alënojnë drejt për së drejti edhe atë pak demokraci formale që ka mbetur në këtë vend duke e imponuar Kuvendit të Republikës një vendim I cili është në shpërputhje me vullnetin e deputetëve atje. Ditëve të ardhme ndoshta mund të ndodhë riprocedimi. Po them nuk ka drejtë qeveria të riprocedoj këtë por ka thënë se ka dhe në asnjë mënyrë nuk ka drejtë kuvendi ta organizoj edhe një seancë për të njëjtin amandament të cilin prapë kërkohet vota e deputetëve, të cilët tashmë kanë dhënë atë votë dhe kanë treguar se çfarë mendojnë për ta. Çfarë qeverisja e Zotit Mustafa për ju si subjekt opozitar për këta 6 muaj? Po, çka është veçuar? Qeverisja e kryeministit Mustafa mendoj që nuk mund të veçohet për këta muaj, për asë gjëtë dëvishme. I vetëmi vendim I kësaj qeverije që ka qenë, të thajmë kështu, në përputhje me idejnë e Republikës edhe vullnetin e popullit, ka qenë shkarkimi I ish ministrit të listës Serbe Javlanovic, ministrë kështë që I ofendoj të gjithë qytetarët e Kosovës dhe nëna të gjakur. Ma ishte presioni I shqesinë të opozitarët. Dhe aji edhe drejt për drejt si rjedhoj e trysnis të organizuar nga qytetarët e Republikës, se cilët në fund arritën të kurërzojnë atë trysnit vetën me shkarkimin e këti ministri me qasje fashiste të kashi shqiptarëve. Ndërkohë që përsa e përket vendimeve tjera, edhe sot e kësaj dite është vështirë që të kujtohet dikush se çfarë vendimi ka marrë kjo qeveri të cilat do të kenë një ndikim pozitiv në Kosovë në cilin dhe aspekt. Në anë tjetër e dim shumë vendime të cilat nuk janë marrë edhe të cilat janë shumë problematike për vendin, për shembull në rastin e Trepçës, që nuk patën asnjëherë guximin që të veprojnë sipas fjalëve të tyre, pra që ta shndrojnë Trepçën e ndërmarrë republike në mënyrë që përfundimisht Trepça ajo të shpëtoj nga rreziku I likuidimit në të cilin e ka vendosur dhoma e veçantë, dhe në anën tjetër të shndrohet në një kompani e cila vërtet do të shërbej zhvillimit ekonomik të vendit edhe rritjes së miqenisë së qytetarëve. Pra në këtë drejtim mendoj që ky dështim është fatal për Republikën e Kosovës dhe kjo është dështim drejt për së drejti I qeverisë për shkak të mungesës absolute të kurajës që ajo e ka dhe pavarësisë në vendime në mënyrë që vendimet e saj të bëjnë në përputhje me nevojat ekonomike të vendit. Nuk është se nuk e dinë se Kosova ka nevojë për zhvillim ekonomik, po thjesht nuk kanë ide se si arrihet kjo dhe nuk kanë guxim që të nisin një proces të industrializimit të vendit I cili do të prodhonte edhe prodhim të qëndrueshëm, po edhe vende pune për qytetarët e Republikës. Por sa I përket disiplinës fiskale dhe të tjerat, së fundi tash kanë arritur një marrëveshje me Fondin Monetar Ndërkombëtar, në të cilin këta zotohen ose kanë kërkuar dhe do t'i marrin edhe 185 milion euro borxhe të reja për Republikën e Kosovës dhe kështu vazhdimisht po shkojnë duke futur Republikën e Kosovës në borxhe derisa të vinë në një moment vendi më me pak borxhe publike është Kosova. Po do të bëhemi shumë shpejt në vend I cili ka borxhe të mëdha publike. Në anën tjetër do të kemi parasysh që borxhi në vetë nuk është I keq. Mirpo duhet jashtëzakonisht të mendojmë mirë se për çka po marrim borxh dhe ku do të investojmë këto para që po I marrim borxh. Sepse po çesë këto para shkojnë për t'i përmbushur nevojat buxhetore dhe në anën tjetër për projekte kapitale, për t'i përmbushur interesat e kompanive të huaja edhe ministrave të caktuar, atëherë ne do të futemi bosh të cilët nuk do të kemi mundësi ta kthejmë. Çfarë për ju lajme për ndërtimin e kapaciteteve të reja energjetike? Ndërtimi I Kosovës së re dhe mirëmbajtja e termocentraleve të Kosovës sa. Ja, këto janë dy projekte të ndryshme, për sa I përket rindërtimit praktikisht Kosovës A, në atë verzion të cilin e kam parë të prezentohet edhe në Komisionin për Zhvillim Ekonomik, por edhe në lëvizjen e vendosje pranë Komitetit për Energjetik, nga përfaqësuesit e kësaj kompanisë gjermane Bilfinger, kam parë se është një projekt I jashtëzakonisht I interesant dhe I dobishëm për Republikën e Kosovës, për dy arsye kryesore. Njërën anë që rritja e prodhimit të energjisë elektrike, përmes këtij projekti
është shumë më shpejt se sa që do të ishte me ndërtimin e termocentralit plotësisht ri, për shkak se këtu bllokët me revitalizimin e tyre do të futeshin në prodhim dhe rrjedhimisht do ta lehtësonin sa do pak këtë krizë energjetike në cilën gjendemi. Dhe në anën tjetër, çka është shumë më rëndësishme për ne, ky projekt, ashtu siç na është prezantuar, do të ishte projekt i financuar nga parat publike të Kosovës dhe do të mbeten në pranësinë të Republikës së Kosovës. Do mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që kapacitetet energjetike tona dhe përgjithsisht sektorin e energjisë, duke e ditur rëndësinë e tij strategjike, ta mbajmë në pranësi publike në mënyrë që kështu të sigurohemi që energjia elektrike, e cila mund të prodhohet lirë për shkak të resurseve të linjitit që kemi, të shëndrohet në infrastrukturë për zhvillim ekonomik e jo në mall tregu i cili pastaj shkon ndeshme këtë infrastrukturë për zhvillimin ekonomik. Ndërkohë që për sa i përket termocentralit Kosova-Re, mendoj që ky proces duhet ndërpritet më njëherë. Me këtë kompani Control Global, e cila me kushtet e veta po don me dëmtu shumë Republikën e Kosovës, interesin e Republikës Kosovës, mendoj që kjo do të paraqet një problem serios për Republikën e Kosovës, po që së shkohet në këtë rrugë. Spori do tjetë 100% në pronësi publike, ose deri tash të paktën kështu ka qenë plani. E dyta, investimi në të do tjetë jashtëzakonisht i lartë dhe pastaj kthimi në investime edhe më i lartë, që do ta shtrenjtojë jashtëzakonisht shumë energjinë elektrike për qytetarët e Republikës dhe për ekonominë e vendit. Dhe streti, duke qenë se është në pronësi private, këto përfitime që shkojnë nga ky projekt do t'i faturohen natyrisht kompanisë që pronson kapitalin mbi këtë termocentral. Dhe si tillë, Kosova do të mbetet me resurse të shfrytzuara, me mjedis të degraduar dhe njëkohësisht pa përfitime që do të mund të sillte kjo termocentral. Kryeministri Mustafa në këtë studio para djavësh më ka thënë se kjo është ujtë se çështje e përfunduar. Është në proces negocimi i draftit dhe i marveshës midis qeverisë dhe kësaj kompanisë amerikane, e cila pritet ta nënkontraktoj një kompani gjermane, ndoshta Siemensin, për ndërtimin e kapacitetet të reja energjetike. E shini si kompromis më të madhë këtë çështje apo jo? Së pari, mendoj që ky qëndrim i kryeministrit të Republikës është jashtëzakonisht i dëmshëm, sepse po thotë që ky proces tashmë është punë e kryer për një aset shumë të rëndësishëm që u takon qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe atë po merr vendim pa i treguar fare qytetarëve të Republikës për natyrën e projektit, se çfarë do të ndodhë. Ka marrë vendim, veç është tuaj se është. Po si mund të jetë punë e kryer nëse s'është marrë vendimin atë? Pra këta kanë marrë vendim që të nisin negociatat me Control Global, apo jo? Dhe ky është një lloj vendimi, i cili në asnjë mënyrë nuk do të duhet të mire, pa u diskutuar një herë së paku në Kuvendin e Republikës, në mënyrë që ta shohim në mënyrë transparente se çfarë paraqet ky projekt, cilat janë përfitimet që do të ketë Kosova, cilat janë rreziqet potenciale me cilat do të kanosë Kosova dhe si till pastaj ta vendosim së bashku si deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës, po në anën tjetër edhe me pajtimin edhe konsenzusin e qytetarëve të Kosovës në mënyrë që të vazhdojmë negociatat me ta. Pra, sa herë që po futet qeveria e Republikës Kosovës në kësi vendime, qoftë për privatizim apo për ndërtim të kapaciteteve me resurse strategjike, Kosova po dëmtohet, ose po dëmtohet për shkak se procesi po përfundon me sukses, siç ishte rasti me privatizimin e Kecit, të cilin tash po e shohim se sa keq ka qenë ta privatizojmë atë dhe ta privatizojmë në atë mënyrë, apo siç ishte rasti me privatizimin e PTK-s, në cilin tash Kosova po paditet nga kjo aksosi për shkak të mos përmbushjes, siç po thonë ata, të kontratës nga ana e Republikës së Kosovës. Pra në të dyja këto raste, Kosova është dëmtuar ose rrezikon të dëmtohet jashtëzakonisht shumë edhe në aspektin ekonomik, edhe në financiar, edhe në atë politik. Dhe kjo qeveri vazhdon me avazin e njëjtë edhe në një projekt i cili është shumë më madhor se këto dyja së bashku. Pra në këtë mënyrë mendoj që kjo është e papranueshme që qeveria e Republikës së Kosovës të sillet me asetet që i takojnë publikut të Kosovës, sikur ato të kishin qenë pronë private atyre. Dhe fatkeqësisht kjo qeveri me këtë mendje privatizuese që e ka për ekonominë, praktikisht e ka privatizuar edhe postin publik. Pra posti kryeministrit, posti ministrave perceptohen nga vetë ata sikur të ketë tjetë post privat të tyre dhe ministritë të tyre, buxhetet të tyre sikur të jenë para privat të tyre. Dhe në këtë mënyrë këta drejt për së drejti e cenojnë edhe e rëndojnë interesin e qytetarit të Republikës të Kosovës, i cili është pronar i këtyre aseteve dhe pronar i këtyre proceseve dhe vendimeve fundamentalisht. Për të qëndrimit nga perspektiva oponentit politik, ju si Lëvizje Vetëvendosje, a shini apo jo zoti Ymeri vizion për zhvillim ekonomik që përfarson këtë qeveri? Deri tash nuk kam parë. Këta kam paraqitur një program qeverisë, apo jo? Gati se në muajt e parë të
krijimit të qeverisë tyre. Edhe për sa i përket zhvillimit ekonomik, e kanë shkruar aty një, them kështu, listë kërkesash ose si them dëshirash, më mirë them, pa vendosur kurfarë prioriteti për atë se ku do të përqendrohen, në cilat aspekte, në cilë sektor. E dyta, në atë programe vrejnë që këta nuk e kanë idenë se që ka nuk kuptan zhvillimi ekonomik. Sepse flasin në përgjithësi për të... Si nuk e kuptan kryeministri o profesor doktor i fushës? Po kjo e bënë në më të rëndë këtë fatkesi. Më mirë mos kishe qenë. Unë po flasë për atë se që kanë paraqitur në këta programin qeverisës dhe për atë se që ka i dëgjojtë thonë. Pra për këta ekonomi ose krijimi i mjedisit për një ekonomi zhvilluar në kuptan dy gjëra, si pas tyre që i kom dëgjuar deri tash. Njërën anë të kemi siguri fiskale, siguri financiare, pra në mënyrë që të hyrat bugjetore edhe shpenzime tjene për puthje paga shumë njëra me tjetërën, që në kuptan një farë mënyrë mas ose e mirëmbajtjes së gjendjes aktuale ose e të kurjes e ekonomisë, sepse nuk janë këto masa si që njihet në politikat fiskale, masa ekspansioniste të ekonomisë, që do të nënkuptën të shpenzojnë, të investojnë ma shumë sësa që mund në mledhin me idejnë se kjo do të ngrisë të ekonomi dhe pas të kishin më shumë mundësit mledhin para. Dhe në anën tjetër, qështja tjetër është që këta e kanë vendosur tër besimin ose tër shpresën në zhvillimin ekonomik të investimet e huaja direkte, të cilat asë nuk mund t'i kontrolloj dhe të cilat duhet të kemi parasysh nuk vind të nash vëllim vend. Lajmi mira për Kosovën, me të ardhë në Kosovë, me t'investu gjigant, kompanit multimiljarë që të tregut, zotë Ymeri. Shumë i, du t'kishtë me qenë, po shumë është të rëndësishme. Lajmi mira, definitivisht, besim politiko, besim një mazh. Ta kemi parasysh një gjë, është jashtë zakonisht e rëndësishme. Dhe kompanit multimiljarët e nuk vind me të ndera në Kosovë. Dobi ekonomike vendit në mënyrën e njëtë, dhe në anën tjetër, kush për investan. Këto dyja e në të rëndësishme. Nuk po flasë kush për i cilit shtetë vjenë. Angela Merkel, kancelarja Gjermane, u interesua, ju referua taksativisht Bill Fingerit, se kompanisë Gjermanës që ka shprej interes për të investu në termocentralet e Kosovës. Atë proces, atë projekt. Referencë taksative kështetë. Vetëm, e njerë, të aspegaj. Projektin që e kanë prezentuar përfacus të Bill Fingerit në Prishtin. Është projekt në të cilin investon në Republika e Kosovës. Me parat tonë. Po, dhe natyrisht pronësia për mbi këtë termocentral të rindërtuar mbetet në Republikën e Kosovës. Pa ndaj e thashë shumë e mirë. Për ato arsye që i përmenda. Kjo nuk është investimi huaj. Natyrisht që kjo kompani e bën projektin basë edhe mbi këshyrë punën e rindërtimit saj dhe e merë përgjegjësin për atë punë. Mi për prënsia dhe parat janë publike gjithë që është shumë e mirë për Republikën e Kosovës. Investimet e huja direkte, nëse këshujem trending global, në jo vetëm aktual, për dhe historik, e shojmë që investimet e huja direkte shkojnë në vendet të cilët tashmë kanë filluar të zhvillohen, dhe ato e ndihmojnë zhvillimin, po në asë një mënyrë, në asë një vend, ato nuk e kanë nisur zhvillimin, dhe nuk mendoj që të ndohë kështu edhe në Kosovë, pra zhvillimin do të anisimin ne brenda, dhe pastaj natyrisht do të ndihmohet edhe nga investimet e huja direkte. Po, mendoj që kur flasim për investime, nuk bënd të bënd kësi dalime të investimeve të huja dhe investimeve vendore. Investime ose investim. Përsa ko që aj i sjell dobi ekonomisë të vendit, përsa ko që aj i ngrit kapacitetet industriale edhe prodhuese të vendit, është i mirë se ardhur, pavarësisht se a është i vendit apo i brendshëm. Ne dje patëm protestën. E ardhë si menë si këto është imazh. Dajës pak, shumirë, shumirë. Ne dje patëm protestën e propunuesve të qushtë. Zotë Ymeri, vetëm pak, se aty përmri, unë së përthëm që nuk është mirë. Unë e qëtë gjë përthëm. Djepat në protestën e përpunuësve të produkteve qumshtit, të cilët paka shumë nëse e reduktojnë në thel të kërkesës, është që nuk përmbrohemi nga institucionet vendore. Investimet tona nuk përmbrohemi nga institucionet vendore. Pra, ne i kemi investitor tu, ashtë pak sa i kemi. Pavarësisht për nga janë. 20.000 vende pune në sektorin e... Që kanë investuar në sektorin e përpunimit të ushqimit, që kanë investuar në industrinë e lehtë, që kanë investuar në disa fabrika dhe punëtori me cilat, sa të pak po e mbojnë gjallë prodhimin, dhe janë pikërisht ata të cilat në asë një mënyrë nuk bëron nga institucionet dhe vendit. Për kundra zi, sa herë që kanë kërkesa, sulmohen me gjuhën më të ashpër nga po përfaqësuesit e qeverisë e Republikës Kosovës, si që së rrasit jenë nga përfasus të Ministrisë, Tërektisë dhe Industrisë. Dhe në të njëjtë në kohë, ne të ashtemi që investimet e huja direkte të të zhvillojnë të anë. Procesin darë, po flasim për imazhët, për besim edhe për rëndësi publike
natyrisht të përkthyer edhe në vendin punë, zoti Ymeri, për investimet e huaja. Natyrisht, natyrisht, unë po them që... Duke mos nënçmu pjesëmarrjen në prodhim të... Unë po them që janë gjërat që ne mund t'i kontrollojmë, si shtet. Natyrisht që duhet krijojmë mjedis për investime. Mi për duhet t'a kemi pasurisht një gjë, sektor strategjik, të cilët duhet të identifikojmë dhe si kemi identifikuar ende formalisht në si institucione. Kur isha duke folur për programin e qeverisës, harova ta përmend, aty parashihet që përbrenda, përveç fondit punësimit, që përbrenda një periudhë mos gabofsha 6 mujore, Qeveria e Republikës së Kosovës do ta përpiloj së bashku me ekspertët dhe hisedarët strategjinë e zhvillimit ekonomik dhe ajo pastaj do të jetë baza e përcaktimit të sektorëve. Ka prezantuar deri në 2020 sa kishte. Nuk kanë bërë ende strategji. Nuk e kanë sjellur pak në kuvend. Domethënë kanë pasur për 6 muaj. 6 muaj janë bërë, nuk e kanë sjellur atë. Kjo strategji mendoj që po të bëhet mirë, është shumë e rëndësishme. Natyrisht që ne duhet të kemi mendim strategjik për sa i përket zhvillimit ekonomik. Si, po flasë si Republikë Kosovës tash pa... Veç mos me mërtu strategji, se mjafë shumë më konsumu kjo puna strategjive në ambient... Po, përshka që nuk jenë bërë mi, kjo është faj e strategjisë. Faj është atyre që kanë bërë strategjinë dhe që nuk kanë zbatuar atë. Mendimi strategjik është që jashtë zakonisht të rëndësishëm në ekonomi për dy arsye. Një, duhet ta kemi parasysh. Ekonomia nuk zhvillohet brenda natës. Dhe në ekonomi duhet kesh plane afatgjate në mënyrë që të veshte vendimet edhe objektivat afatshkurt. Nuk shkohet në rrugën e kundërt. Dhe që ka bërë Kosova dhe rezultat që ka pasur vetëm vendimet të aty për atëshme ad hoc të bazuar në disa objektiva afatshkurt, të cilat kryesisht kanë qenë objektiva të interesit personal të udhëhecve institucional. Dhe kjo logjikë ekonomike na ka sjellë këtu. Pra, ne duhet të ndryshojmë këtë logjikë ekonomike. Cila është ajo tjetra? Institucionet shtetërore duhet të jenë drejt për së drejti të përfshira në zhvillimin ekonomik, duke marrë pjesë në to si aktor dhe faktor. Pra, duke mobilizuar njërën anë resurset, qofshin ato humane, qofshin ato natyrore, minerale, qofshin ato financiare, për të vendosur ato në funksion të zhvillimit ekonomik me synim të rritjes së prodhimit dhe në anën tjetër duke garantuar hapësirë të plasimit të këtyre produkteve edhe brenda tregut ton, po edhe jashtë Kosovës. Tregu hapësirë të plasimit të produkteve. Po për shembull rastet e qumshtarëve. Qumshtarët nuk është se po prodhojnë, po s'po kanë hapësirën treg. Pse? Sepse po vijnë produkte nga jashtë, të cilat as përse afërmi nuk i përmbushin standardet, të cilat siç e dëgjuam dje bazohen pra jo për vëllai doktor Shkencë këtë situatë me vlerësuesht. Vërtetë jo, vërtetë jo. Prandaj po më çudit kjo mungesë e hapësirës për vlerësuar nga kryeministri, i cili thotë se është doktor Shkencë. Është doktor Shkencë. Po mirë dhe, po ai apo shë është doktor shkencë ose po dimë vlerësu. Është dhe ka thënë se ka ide për të ndërtuar një ambient ku kish me pas kosta, kosta me çika do ide jashtë. S'është mirë me mall për veten. Ai tash nuk është të u bë më i rrimë, ndonjë që ka kohë me çito ide jashtë dhe të shohim edhe ne ti trajtojmë ato. Ç'bëri qeveria në këtë periudhë kohë për të krijuar një ambient më të mirë për sundimin e ligjit. Kosova veçohet për ambient jo miqësor. Për sa i takon rendet dhe ligjit. Bërja apo jo gjënë duhur qeveria për ta luftuar krimin dhe korrupsionin, zoti Ymeri? Jo, që nuk bërë kjo qeveri, nuk mund të bëjë asgjë. E ti pse? Sepse kjo qeveri është qeveri e cila ka kapë shtetë. Ka vazhduar kapja nga PDK-ja dhe Shiku, dhe tash i është bërë pjesë kësaj kapja dhe LDK-ja. Dhe si e tilë, natyrisht që nuk mund të bëjë asgjë për ta shliruar këtë shtetë nga zaptimi, për kundrazi. Këta do të ndërmarin masa në mënyrë që këtë zaptim të bëjnë edhe më të fort edhe më të thellë edhe më gjerë. Si e tillë nuk mund të funksionalizohet sistemi gjyqësor me këtë qeveri. Prandaj është e domosdoshme që sa më shpejt ta kemi një qeveri tjetër e cila mendsin qeverisë e ka tjetër dhe e cila është e gatshme të ka guximin, po janë disa kritere që do duhet ta ravizonin qeverinë e ri. Më e rëndësishmja është që ta ketë guximin që ta luftoj këtë kapje të shtetit dhe të luftoj me zaptuesit të shtetit. Përndryshe ne nuk mund të bëjmë shtat. Pra, ju e dini se sistemi gjyqësor në përgjithësi nuk funksionon as për së afërmi sipas nevojave dhe interesit të qytetarëve. I secili qytetar i Republikës së Kosovës sot është i nënshtruar nga një padrejtësi e thellë që është e përbrendësuar në sistemin e gjyqësor në Kosovë. Dhe kjo nuk zgjidhet me krijimin e një gjykate speciale. Kjo zgjidhet me funksionalizimin e sistemit të gjyqësor. Gjykata speciale është aranxhman padyshim i rëndësishëm politik, zoti Ymeri. Nuk është që kaq e rëndësishme për gjithësi diskutimit politik. A jemi duke folur për gjithësi apo politikë? Po për gjithësi po tash më referohesh gjykatës speciale në kontekst të vlerësimit të sistemit të rendit dhe ligjit. Një pjesë e apologjetëve të gjykatës speciale kam dëgjuar të thonë që gjykata speciale është mekanizmi përmes cilit ne do çlirohemi nga këta zaptues. Jo. Gjykata speciale nuk do të merret me zaptuesin, nuk e ka madje as të atë mandat as të formalisht të shkruar. Dhe mendoj që të njëjtit njerëz të cilët kanë bërë çmos
në vitin 2008-2009 që ta arsyetojnë praninë e Oleksit këtu sikur I vetmi mekanizëm dhe I vetmi mjet për mesit do të shpëtoj Kosovën nga kjo padrejtësi. Është vërtet kena krijuar gjithë pritjet mëlloja. Tash të njëjtit po e kritikojnë Oleksin ndërkohë që po e mbrojnë gjykatën speciale, që mendoj që është një shpërputhje paradoksale. Kritika është rezultati mos punës ndoshta tyre, zoti Ymeri. Po gjykata speciale do të jetë vazhdimësia e Oleksit. Kush do të emëroj gjykatësit e gjykatës speciale? E Oleksit. Pra si mund ne mos t'i besojmë burimit dhe t'i besojmë pastaj pasojës të mashtu ose rjedhojës e këti burimit. A është e besush me alternativa që po e fron klasa politike kosovara dhe me mos votimin e ndryshimeve kushtetuese? Mendoj që... Para ndërko, a është e besushme? Nuk është qështje besimi, është qështje domës dëshmërije... Dhe besimi, zotë të mirë. Ndarë e fakt, është qështje domës dëshmërije të funksionalizimit të sistemi gjysor. Këtë du të akuptojnë njëra për gjithmonë. Po nuk prodhuam drejtësia atentike. Po të themi ne tash, si institucione, si gazetarë, si qytetarë të rëvlikës Kosovës, se Kosova nuk mund të prodhaj një gjysor I cili është funksional dhe I cili është I barabart për gjithë qytetarët, atëherë ne praktikisht të kemi thënë që Kosova nuk mund të bëhet kushte. Por, apo e themi këtë? Jo, po jemi në këtë pozitë? Në kuvend këtë çështje, po e referoni. Jo, ne po e themi që sistemi aktual, gjysori këtë... aktual, për shkak se është I kapur, është në gjendjen çfarë është. Me ndryshimin e qeverisjes dhe me ndryshimin e politikave, edhe në koncept, po edhe në praktik, natyrisht që ky sistem gjysor do të funksionalizohet. Mirë po, funksionalizimi I tij dhe përpjekja për ta bërë Kosovën shtet është një çështje që s'ka alternativë. Këtë po e themi ne. Nuk mund të heqim dorë nga ajo. Askush në Kosovë nuk ka mandat heqë dorë nga Republika e Kosovës. Asnjë deputet, asnjë ministër. Po kush e tha ndryshe këtë? Po me gjykatën speciale, me insistimin për gjykatën speciale, pjesërisht po mbrohet ideja e heqjes dorë nga shtetësia. Siç e përmenda, pra nëse heqim dorë, nëse themi që nuk mund të ndërtojmë sistem gjyqësorit, atëherë ne po heqim dorë nga shtetësia, po themi nuk mund të ndërtojmë shtet. Pra po themi nuk mund të ndërtojmë sistem gjyqësorit, nuk mund të zhvillohemi ekonomikisht nëse nuk vinë investime nga jashtë, nuk mund të ndërtojmë ushtri, prandaj na duhet NATO-ja. E çfarë shteti po ndërtojmë? Në shtet që s'ka gjyqësi, ekonomi edhe ushtri, çfarë shteti është? Prandaj mendoj se këtu duhet jemi shumë më serioz në analizat tona. Natyrisht që ka shumë rëndësi që të kemi mendime të ndryshme për to. Mirë po mendoj që në ligjërimin ton publik, veçanërisht ata që kanë përgjegjësi institucionale, se mendoj që përgjegjësia është e institucionit, nuk duhet asnjëherë të guxojnë të mendojnë që të heqin dorë nga ndërtimi I shtetit. Për sa kohë që janë postet e tyre publike, në momentin që largohen për tyre të mendojnë çfarë dojnë si qytetarë të Republikës. Mendoj që kanë drejt plotësisht edhe ta vënë dyshim vetë ekzistencën e Republikës së Kosovës, po jo sa janë në postet e tyre publike, siç po bën tash prej presidentes tek kryeministri, tek ministri I punëqeshme dhe të tjerët sikur ata. Kopja e shtetit si cilësim I njohur politik zoti Ymeri, a mendoni se ka përfshi edhe vetëvendosjen siç jeni ballafaçuar me zërat e oponentëve politik veç mas të atyre të LDK-s me pushtetin që administroni në Prishtinë, a keni dhënë shembullin e çkapjes jo në Prishtinë? Të kujt po bazohesh sa më mirë? Të pushtetit. Po, tash ç'a më thon? Kosova ka këtë ambient dorad politik me të cilin jeton. I mirë keq ky që është, zoti I mirë. Shumë shumë mirë, është. Si gazetar duhet më referu. A keni dhënë shembullin po thon? Që duhet mendoj se pak të merr parasysh edhe kush po flet. Se nuk është e parancishme. Pikërisht në aktualitetin që njëtojnë, e është e parancishme që të merë parasysh se kush për fletë. Kur akuzon Sami Amiti, unë mendoj që Sami Amiti nuk është një personi që li ka drejt të akuzoj askën, edhe mendoj që akuzat e ti nuk duhet të merë për bazë, Beqiri, edhe nuk duhet të merë për bazë, për shkak se ata janë tashmë, I ndëshmuar që janë përfshirë në rastet të ndryshme të afera korruptive, të bashkëpunimit me kriminalet e ndërtimeve, të degradimit urban që ja kanë bërë Prishtinës e kështu me radhë, dhe natyrisht që ata pastaj do të tentojnë me çdo kusht që të vendosin njolla balti në lëvizjen vetë vendosje, në mënyrë që pastërtia jonë dhe bardhësia jonë të mos jetë, që mos va verbëj sytë ashtu si që pa verbën tash. E keni menduar apo jo ndryshe pushtetin pushtet rëndësishëm është Prishtina, pa diskutim, zotë I mire o kryë qytet, e keni menduar apo jo që do ta keni më të letë qeverisë në Prishtinë? Jo, natyrisht që nuk kemi menduar që do të jetë më letë, se natyrisht që ne kemi qenë të vetëdijshëm dhe jemi vazhdimisht të vetëdijshëm që ne ballafaqohemi me struktura të krimit të organizuar, të cilat janë shumë forta. Mirë, po qeverisja e lëvizjeve të ndosjes në komunën e Prishtinës, e udhëheqë nga kryetari Shpend Ahmeti me të gjithë drejtorët që I ka në administratën komunale, deri tash ka arritur që ta bëjë një luftë të pakompromis me këta kriminal, të cilët I ka zbrapsur në mënyrë jashtëzakonisht shprezdhënse. Pra ju e dini që prej se ka ardhur Shpend Ahmeti dhe drejtorët në krye të komunës, dy gjëra janë shumë të rëndësishme. Njërën, ndërtime pa leje më nuk ka.
ka pasur intervenim ndaj objekteve që janë ndërtuar në mënyrë të paligjshme, dhe Prishtina tash është e para, pra avanson në procesin e legalizimit të objekteve. Ka më shumë të objekte ilegale për gjitha komunat të Kosovës. Dhe njëkohësisht po vetë është e para si administrat në këtë proces. Shumë para komunave tjera dhe në anën tjetër një gjë që është jashtëzakonisht e rëndësishme. Në komunën e Prishtinës asnjëherë askush nuk ka mundur të thotë që ka korrupsion prej vjetorit të vitit 2013. Ka pasur akuza veç përfundoi me grindja përfundoi edhe me grushta zoti Ymeri. Ai është uzurpatori tokës në Barilev. Tash, natyrisht që tillë do të akuzojmë vazhdimisht. Mirë po, mendoj që këtu prokuroria po të funksiononte si duhet, po të mos kishte qenë shteti i kapur, atëherë të gjitha personat për cilët është ndërtuar dosje janë ndërzuar në prokurori për korrupsion, tashmë do të ishin duke u përgjigjur para drejtësisë. Dhe njëkohësisht ata do të mbroheshin nga akuzat e jota kishin hapësirën që të akuzojnë të tjerat. A keni vërejtje për pushtetin e zotit Ameti? Vërejtje nuk kam, natyrisht që nevoja në Prishtinë është shumë më të madhe. Dhe natyrisht që qytetarët e Republikës, qytetarët e komunës së Prishtinës kanë pasur pritje dhe kanë vazhdojnë të kenë pritje shumë të mëdha për shkak se shpresën e vetë me kanë lëvizjen e ndosjes. Dhe kjo është shumë e mirë. Mendoj që kjo është një marrëdhënie jashtëzakonisht e shëndosh në mes të qytetarëve edhe institucioneve publike. E vetmja apo thua në lokal. Vetë vendosja shpresa vetme zoti Ymeri, ja? Unë mendoj që po. Unë mendoj që po. Mendoj që po edhe vetë vendosja në Prishtinë, po dëshmon që në fakt është shpresa vetëm për ta qytetarë. Duke dhënë shembull se s'ka nepotizëm, s'ka klientelizëm, asnjë komunë tjetër në Republikën e Kosovës nuk qeveriset si qeveriset Prishtina sot. Edhe fatkeqësia e Republikës Kosovës është që vetë vendosja qeveris vetëm në Prishtinë. Pra nuk ka korrupsion, nuk ka keq përdorim as të pronës publike, as të parave publike, ka investime në infrastrukturë, ka investime të mençura dhe të mirë menduara në infrastrukturë dhe nuk ka degradim të vazhdueshëm të qytetit me ndërtime pa leje, ndërkohë që ka një proporcionalitet të shumë të mirë në mes të investimeve në qytet dhe në për zonat rurale, pra të komunës që është për ne jashtëzakonisht e rëndësishme në mënyrë që të gjithë qytetarët, e veçanërisht ata që jetojnë në kushte shumë të vështira, ta kenë më afër shtetin dhe të kenë më afër shërbime publike që duhet t'i garantojë shteti. Ju thatë se vetëvendosja është alternativë dhe shpresë vetëm për qytetarët. Ishit në Shtetet e Bashkuara dhe qysh në hyrjet e misionit tash se vetëvendosja u ballafaqu me pak lajme të mira për raporte, si më thon, qoftë me amerikant ose shësimet që ka ngritur ambasada amerikane për vetëvendosjen. Të arsyeshme, të paarsyeshme mund të diskutojmë pafund zoti Ymeri. Kretë klasa politike, edhe partit politike, raportin me Shtetet Bashkuara e shojnë si vital për të ekzistuar fort edhe politikisht, naturisht edhe për të pasur mbështetjen e njerëzve në zgjedhje, si instrument i demokracisë. Pritni apo jo të relaksoni raportet me Shtetet Bashkuara të Amerikës? Çta vizita e fundit atje? Në vizitën time në Washington, ku i kam takuar kryesisht përfaqësuesit e këtë rast më shumë legislativit, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj që ka qenë një vizitë jashtëzakonisht e frytshme dhe ka qenë një vizitë jashtëzakonisht e mirë, sepse kanë kaluar mirë në ato takime dhe mendoj që lëvizja e vendosjes nuk është se nuk i ka marrëdhënie të relaksuara me gjitha vendet që e kanë njohur Kosovën. Ne kemi marrëdhënie ose mundohemi që të ndërtojmë marrëdhënie partneriteti, në të cilat natyrisht që presim që do të kemi mos pajtime rreth çështjeve të caktuara. Dhe mendoj që kjo është plotësisht normale dhe është jashtëzakonisht e rëndësishme për demokracinë. Pra, që kuptim ka po të pajtoheshim për të gjitha çështjet. Dhe mendoj që nëse i referohemi deklarimeve publike edhe të zyrtarëve amerikanë. Nuk po du ta hiperbolizoj, po në frymën e edhe vizitës që ishte atje, edhe në... Jo, po flas në përgjithësi. Nëse i referohemi për shkak të deklarimeve publike të zyrtarëve amerikanë për rajonin, për zhvillimet e rajonale, e kështu me radhë, mendoj që lëvizja e vendosje ka një përputhje jashtëzakonisht të madhe me këto qendrime, me përjashtim të disave, natyrisht. Për shembull, luftën kundër korrupsionit. Kush më shumë e përmend si domosdoshmëri luftën kundër korrupsionit në Kosovë sesa lëvizja e vendosjes, po flas prej forcave politike. Edhe kush më shumë vepron në këtë luftë kundër korrupsionit sesa lëvizja e vendosjes. Pra, në këtë drejtim mendoj që ka një përputhshmëri jashtëzakonisht të madhe mes të asaj që dëgjojmë si shqetësime dhe kërkesa nga mes të ndërkombëtar dhe veprimeve tona si lëvizje të ndosje në politikën e brendshme, në rastin e komunës Prishtinës, për shkak që ishin duke folur më herët. Në anën tjetër, në nevojën për ta shndruar Kosovën në një republikë të barabartë për gjithë qytetarët, lëvizja të ndosje është mbase vetëm forcë politike që vazhdimisht ka insistuar që kjo republikë duhet të jetë e barabartë për të gjithë qytetarët. Dhe kemi luftuar çfarëdo tendencë të krijimit të pabarazisë
për shkak të krijimit të privilegjeve për një pjesë të caktuar të qytetarëve në Republikën e Kosovës. Pse po thonë do të merresh dorë nga taktikat e dhunshme pra? Po këto janë qendrimet e cilat i ka shprehur ambasadori Dell ka filluar që të flasë për këto, pra personi i cili pas në shkrimit të kontratës në mes të qeverisë Republikës Kosovës dhe Bekhtetit e veçanërisht pas publikimit të kësaj kontratë nga Levizja Vendosje, e ka pasur një qarë që jashtëzakonisht kundështuese ndaj Levizjes Vendosje dhe tash paka shumë po kuptohet pse. Sepse ambasadori Dell kishte qenë drejt pas drejti i fërshirë në këtë kontratë të dëshme për Republikën e Kosovës dhe tash është i punësuar në korporatën Bechtel, pra se një lojë shpërbimi për këtë punë. E shini të rëndësishme ndërtim një raporti më të mirë me Washingtonin, me ambasadën, zotë Ymeri, si kryetarë? Natyrisht se po, ne vazhdimisht kemi qenë. Do të dallon çasja juaj nga zoti Kurti apo jo? Po nuk është se kemi pasur çasje tjetër edhe përpara, Ridvan, po t'ja kujtojmë momentin kur ka ambasadori aktual, zonja Tracy Ann Jacobson, e cila me gjas shumë shpejt do të kthehet dhe të zëvendësohet me një tjetër ambasador. Në momentin kur ka ardhur, ne ja kemi dërguar asaj një letër, në cilën kemi shprehur mesazhin Prishtinë dhe pastaj e kemi shprehur pashtu gatishmërinë tonë që të kemi takime dhe të diskutojmë çështje politike, të dëgjojë qendrimin e Lëvizjes Vendosje për këto çështje, të kemi mundësi diskutimi për këto çështje dhe pastaj të pajtohemi se nuk pajtohemi për disa çështje, që të kishte më qenë normale. Pra Lëvizja Vendosje vazhdimisht ka qenë e interesuar dhe e gatshme që të ketë takime me të gjitha ambasadat të cilat janë në Republikën e Kosovës. Ne kemi takime me të gjitha ambasadat edhe ose zyrat përfaqësuese që janë në Prishtinë të vendeve që kanë përfaqësi këtu. Si forcë politike, është një apo jo, jo është dhe pajtohemi, raportin me Washingtonën e ose me Mesin. Natyrisht, shumë i rëndësishëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur dhe kanë një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në zhvillimet pozitive për Kosovën, duke filluar nga lufta në Kosovë dhe pastaj në tërë proceset në të cilat ka kaluar Kosova. Dhe në këtë drejtim mendoj se është një prej shteteve që ka pasur qasjen më miqësore, ka shi interesat Kosovës, ka shi Republikës Kosovës, ka shi interesat të popullit Kosovës, dhe mendoj që kjo qasje dhe kjo marrëdhënie duhet të kultivohet dhe të mirë mbahet, mirë po jo në mënyrën siç e kanë bërë liderët e deri tashmë institucional, të cilët shpeshherë e kanë keq përdorur miqësinë që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës, ndaj popullit Kosovës, për ta shndruar atë në interes personal, në, si të themë kështu, marrëdhënie taktiko-financiare në mes të kryeministrit dhe ministrit dhe ambasadorit, to si që ka ndodhur me rastin e ambasadorit Dell. Pra mendoj që kjo nuk i sjell kurfar dobije as popullit të Kosovës, as Republikës së Kosovës, dhe kjo nuk është një marrëdhënie për cilën ka nevojë Kosova. Kosova ka nevojë për marrëdhënie partneriteti, Kosova ka nevojë që të trashë marrëdhëniet bilaterale me vendet që e kanë njohur Kosovën, dhe këto marrëdhënie të shndrojmë në avancim të interesave të dyja vendeve. Po duhet më hurë rëndësinë që kena si këmbë dhe si popull dhe si jo si përfaqësues politikisht kësaj shoqërie, por edhe me dashtë me lujtë rolin e servilit ose të oportunit, konformisit në raport me Shtetet Bashkuara, o problem me lujtë atë rol, Visar? Është problem sepse Shtetet Bashkuara janë perandori, s'kam çka t'ju mbaj as leksion, as ligjërat, natyrisht, por ata po kërkojnë që klasa jonë, si që jenë në djeni natyrisht, me garantu një stabilitet madhë politikë edhe rajonal. E ka bërë kjo klasë politike? Jeni të gatshëm jo të përfshinë në këtë vizarë? Së pari mendoj që në kushtetutën e Shtetit Bashkuat Amerikës, ajo paka shumë është e dizajnuar si republikë, jo si perandori. Mendoj që është perandori. Perandori, po përën për shkak të ndikimit. Shtetit Bashkuat janë republikë demokratikë. Për shkak të ndikimit edhe të forcës, edhe të vlerave demokracisë, edhe të mishërimit të demokracisë, e tjera tjera. Është një vend që ka një pjesë të për shkak të francisë forcës që ka. Po perandoria tjetër që. Perandoria përbën nga koloni po ashtu. Shtetit Bashkuat Amerikës, me sa unë kam djeni, nuk kanë koloni. Në basë ju dini ndryshë. Po, si dhe qoftë, me ndaj që sistemi demokratik i Shtetit Bashkuat Amerikës, veçanërisht zanafila Shtetit Bashkuat Amerikës, si një përpjekje qëllimtare një popullit, cila pastaj është trupëzuar në një kushtetut që garanton barazit qytetarve dhe një sistem parlamentar demokratik me prezidentin si shefi ekzekutivit, me ndaj që ka pasu një hun jashtëzakonisht të madhe në zhvillimin globale që prej atëherë.
dhe në këtë drejtim natyrisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa shkak të mallësisë që kanë, për fuqisë që kanë ekonomike ushtarake, kanë një pjesë shumë të madhe. Edhe demokratike kanë një pjesë shumë të madhe në zhvillimet globale, dhe si tillë ato e kanë pasur mundësinë pa të ndihmojnë edhe Republikën e Kosovës. Mirë, po mendoj që në këtë drejtim secili shtet pavarësisht mallësisë së tij e ka një peshë dhe duhet ta ketë një peshë për atë sa i takon as më shumë as më pak në skenën globale dhe si tillë me momentin kur ai njihet si subjekt i së drejtës ndërkombëtare në një farë mënyrë pritet nga ai formalisht një pritet nga ai që të sillet si subjekt i së drejtës ndërkombëtare dhe si në këtë drejtim mendoj që edhe i përgjithshëm në këtë drejtim mendoj që institucionet e Republikës Kosovës, kredi institucional të Republikës Kosovës, Republika në përgjithësi duhet fillojë një herë për gjithmonë që të sillet si subjekt i së drejtës ndërkombëtare që nuk kupton që në marrëdhëniet tona që i kemi me vende tjera, do të kemi marrëdhënie partneriteti, sepse formalisht si shtete jemi të barabarta, pa shkak që në mallësi dhe në fuqi nuk do të jemi kurrë të barabarta. Apo jo? Formalisht ne jemi të barabarta. Dhe në këtë mënyrë mendoj që marrëdhënia duhet të mendohet në këtë drejtim. Natyrisht duhet të jetë jashtëzakonisht miqësore, jashtëzakonisht bashkëpunuese. Mirë, po jo ta mendojmë veten si një shtet vazhdimisht edhe pafundësisht inferior ka shish do kujt tjetër. Sepse nuk po flas për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë, edhe me dashme lutja troll sunë lum raport me SBA-t. Do të fal, ne kemi edhe me dashme lutja troll. Institucionet tona kanë marrëdhënie inferiore me Malin e Zipër, me Maqedoninë, s'po flasim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës Gjermaninë, me Malin e Zipër. Po SBA-t e kisha fjalën. Me Malin e Zipër, në kufi nuk po mund me mbrojt ashtu siç duhet të jetë. Institucionet tona. Pra, nuk është kjo marrëdhënie servile që kanë me secilin. Dhe kjo, a di pse vjen kjo? Për shkak të dosjeve trashat korrupsionit. Këta janë persona të cilët vazhdimisht janë të rrezikuar nga s'po mund ja hapin gojën, a? Edhe në këtë mënyrë, këta natyrisht që ngashën pranojnë çka. Pra mendoj që politikanët e varur nuk mund ta bëjnë shtetin të pavarur. Kjo është dëshmuar Kosovë në nivel fakti politik. Një çështje fundi zoti Ymeri sepse kaluan më shumë senior në këtë intervistë, ka të bëjë me shësimin e rritje për pranin e grupeve radikale, siç janë ata nga ISIS, pati edhe arrestime ditëve të fundit përbën apo jo për juve problem kjo prani elementeve të kërstimit? Si po e bën apo jo detyren institucionet e sigurisë? Sepse qarta zi pushitës është kryu një raport edhe paniku, shqetësimit e publiku. Mendoj që përsa e përket trajtimit të këtyre çështjeve, institucionet e Republikës Kosovës kanë qenë vazhdimisht në pozicione dhe kanë të gabuar dhe kanë përdorur mekanizma ose mënyra të gabuara për ta trajtuar çështjen. Për shembull, nëse i referohemi rastit të fundit, përveç krijimit të panikut publik që e përmendët ju, mua më çudit shumë që është një shpërputhje kaq e madhe mes të deklaratave të prokurorisë njërën anë dhe të policisë në anën tjetër. Pra njërën anë thotë prokuroria që përveç tjerash, këtyre personave të arrestuar u është gjetur në posedim edhe një sasi e konsiderueshme e helmit, ndërkohë që policia thotë nuk i kemi gjetur një gjë të tillë. Dhe kjo mua shtyn tash me dyshu, po jo me dyshu, po me vendos si pikpyetje. Kush e ka gjetë helmin? Se nëse e ka gjetë, do duhet të ishte policia ajo që e ka gjetë, me qenë se policia ka arrestu. Si u bë që prokuroria është në shpërputhje me deklaratë publike, po flas. Si ato gjë është diskutime mes tyre, deklaratë publike i kanë në shpërputhje mes policisë dhe prokurorisë. Kjo është një problem jashtëzakonisht apo mirë në mënyrën se si funksionon si sistemi i vendosjes. Sekretari mendoj që Kosova vazhdimisht që prej vitit 1999 është në rrezik të vazhdueshëm dhe permanent nga strukturat ilegale të Serbisë, të cilat jo në pak raste kanë ndërmarrë edhe sulme terroriste ndaj Republikës së Kosovës, shtetit të Kosovës, institucioneve shtetërore edhe qytetarëve të vend. Nuk është e kërcënuar nga filozofitë për sa i përket këtyre çështjeve tjera, natyrisht që në këtë drejtim mendoj që Republika e Kosovës ballafaqohet me një problem, të cilin duhet ta trajtoj. Ne kemi insistuar në momentin kur flitej për këtë ligjin për pjesëmarrjen në konfliktet jashtë vendit, i cili na thuhej që është i përqendruar për ata qytetarë të Republikës që shkojnë për të luftuar në anën e ISIS-it në Irak dhe Siri. Ne kemi insistuar që të bëhen dy gjëra, njërën anë që ky ligj të jetë i dezignuar, them ashtu, edhe në mënyrë eksplicite për këto konflikte, në të cilat asnjë prej forcave politike, mendoj, të Republikës së Kosovës nuk e përkrahin shkurën e qytetarëve të Republikës atje, dhe në anën tjetër, po ashtu që ta kemi një listë të qartë të organizatave terroriste në botë ose organizatave që përdorin mekanizma, mjete, metoda terroriste në mënyrë që të luftojmë për brenda vendit cilin do organizatës e individ që ka lidhe me këto organizata tashmë
në mënyrë transparente të identifikuara si organizatë terroriste për sa I përket Republikës së Kosovës. Po e menaxhojnë apo jo mirë situatën, strukturat e sigurisë. Kjo mendoj se po e shkakton shumë dëm Republikës së Kosovës. Për sa I përket menaxhimit nga strukturat e sigurisë, unë thash që vetëm ky element I shpërputhjes mendoj që nuk është menaxhim I mirë. Sepse po shihet qartë kjo shoqëri ka pas tërbije kulturore, më më thon nëse më thon tërbije, ka pas një traditë të ndërtuar gjatë përsa I përket raportit tolerant midis besimeve edhe vazhdon ta kemi natyrisht. Edhe mendoj që në këtë drejtim disa prej mediave po e bëjnë një punë jashtëzakonisht të dëmshme. Sepse po I fryhin një përqarje fetare në shumë raste kur ajo nuk ekziston fare. Siç ishte rasti për shembull me atë shtëpinë që u dhaqën dha pushtin. Në që në fundu mërë vesh që është djegur nga dështimet në sistemin lidhjen elektrike, po që me njëherë u vlerësua si një akt I mosdurimit fetar që kanë atjen mes shqiptarëve të besimit katolik dhe shqiptarëve të besimit muslimat. Një gjithë të kemi parasysh ne si kombi. Kombi shqiptar, jo vetëm shtetet tona, po kombi shqiptar është ndërtua në baza laike, në baza sekular, në cilat ajo I një ekzistimin e të trija feve kryesore që janë ndër shqiptarët, tash ka më shumë natyrisht, tash ka edhe protestantë, ka edhe besime të tjera, ka edhe njerëz që nuk besojnë. Që është vlerë, që është vlerë. Dhe si tillë ne historikisht e kemi garantuar një tolerancë, po jo vetëm tolerancë. Do të kisha më thonë më shumë bashkëpunim në mes të njerëzve të besimeve ndryshme religjioze në të mirë të kombit. Sepse nuk ka qenë këtë tolerancë, nuk është se e kemi toleruar njëri tjetrin. Ne kemi bashkëpunuar me njëri tjetrin. Ne kemi luftuar bashkë, kemi përpjekur bashkë për pavarësinë e Shqipërisë. Sakt. Dhe për avancimin e kombit ton në një komb politik me shtet të vetëm. Sikur në lidhjen e prezidentit, sikur në secilin luftë tjetër dhe krymvitje tjetër shqiptarë e besimit të krishter dhe ata të besimit musliman kanë qenë bashkë në përpjekjet e tyre. Dhe si tillë duhet ta mirëmbajmë këtë bashkëpunim në të mirë të kombit, sepse ne para së gjithash jemi shqiptarë. Dhe këtë duhet ta kultivojmë si tillë e të mos lejojmë që element, në dëm të kombit na vijnë në pah këto dallimet në mes të feve të ndryshme, besimeve të ndryshme, mënyra ndryshme besimi. Ndërkohë që po flasim për tolerancën, kultivimin e raporteve të mira midis shqiptarëve në pikpamje të besimeve që është trujtur dhe që ruhet ende zoti Ymeri, jemi në prag një feste të rëndësishme të gjithë qytetarëve të besimit islam, siç është Fitër Bajrami, përfundo doja një urim si lideri I Lëvizjeve Vendosje për qytetarët që e përfasojnë këtë besim. Po falenderoj që më dha rastin, po shpërfryzoj tash këtë hapësirë të televizionit publik në mënyrë që të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, po gjithë qytetarëve të besimit islam, t'u uroj festën e Fitër Bajrami, si një festë jashtëzakonisht e rëndësishme në besimin islam, e cila është ditë agjerimit dhe njëkohësisht dita e kultivimit të një them kështu domosdoje të jetës shoqërore dhe të barazisë me qytetarëve dhe solidaritetit mes njëri tjetrit. Mendoj që edhe muaji I agjerimit, pra muaji Ramazan, po veçanërisht festa e Fitër Bajramit që vjen më njëherë pas tij, është në kuptimin e vetë thelbësore ka rëndësi dhe solidaritetit dhe bashkëpunimit mes njerëzve për jetë më të mirë e jo të garës për mbijetesë siç e kemi sot. Zoti Ymeri, falenderoj për kohën, qëndruam më shumë se një orë në këtë intervistë, duke diskutuar përkatësisht duke u përgjigjur në çështje të ndryshme që karakterizojnë e rëndojnë realitetin në kontekstin tonë shoqënor politik ekonomik. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, faleminderit edhe juve për vëmendjen. Natën e mirë.